Ideja gjithsesi pritjet e partive shqiptare janë të tilla që në Tuzë pritet spaku në konventat parazgjedhore, prit fuhej për dy mandate se do të fitoj Tuzi. Në Ulqin pritet një mandat, mirë po, mirë po. Unë do të isha shumë, shumë i kënaqur nëse fitohet një. E ma i knaqën si kur të fitoshin dy mandate. Ekziston edhe mundësia e derdhjes se votave në 15 lista zgjedhore dhe ekziston një mundësi që ditë jetë do të doja të isha në gabim, që ditë jetë katastrofale për shqiptarë dhe mos të marrin asnjë mandat në këto zgjedhje Mund të parlamentare. ndodhë kjo e fundit? Mund të ndodh, mund të ndodh. Se në fakt është kështu, 3% duhet t'i fitojnë të dy bashkë. E në qoftë se nuk i fitojnë 3% dy listat bashkë, atëherë ato vota shpërndahen në për listat tjera. Qartë. Është sistemi i tillë. 3% sistemi është, ligji zgjedhor është shumë diskriminues, 3% është një presje 5, por 2 bashkë, 3% është për shqiptarët, një presje 5% është për kroatët, që janë në numër shumë më të vogël, bosnjakët kanë mundësin më të madhe të fitimit të votave dhe kështu me radhë. Mirë po, në këtë mënyrë, në Ulqin, për shembull, do të ketë një konkurencë të madhe, partia, gjithsesi koalicioni ku merr pjesë Abazovici, sepse populli mendon se pavarësisht asaj se sa ka punuar dikush tjetër përpara në kthimin e Valdanosit, në rregullimin e të mirave detare, në shumë e shumë çështje që me dekada e kanë munduar Ulqinin, se ai fjala e fundit ka qenë Abazovici dhe Abazovici një numër i madh i votuesve të pa informuar mjaftueshëm i ja jep të gjitha vlerat. Kështu që pres që në Ulqin do të fitoj një numër të konsiderueshëm Abazovici. Në Tuzë jo.